punë të rrezikshme e pa asnjë mosmbrojtëse. Punëtorësi këta të ndërtimtarisë shpeshherë rrezikojnë jetën me kompanitë për të cilat punojnë, në mas të madhe nuk u plotësojnë kushtet për punë. Për me marrë lejen komunë që mendoj komuna për mjalçu lejen një kompanisë që me konë edhe banorë dhe sigurë do të me u bo një plan emergjent. Para se të fillojnë ndërtimi, do të jetë një plan emergjent për shkak se në vendin tonë. Kompanitë e ndërtimit nuk me kushtojnë rëndësi pjesës sigurisë të banorëve të cilë kanë me banu ato, e lemo mos të folim për pjesën e punëtorëve. Hiqë të ralla nuk janë rastet e lëndimeve, me gjithë se ju të gjitha deklaruan. Mesatarisht 1500 të tila paraqiten brenda vitit në sindikatën e pavarur të sektorit privat, ndonë se nga kjo thunë se punëtorët enda i fshejnë lëndimet nga frika se mbesin pa punë. Pronart e kompanive i mashtrojnë punëtorët duke thonë se unë do të qëndrojnë mrapa te deri sa në shërimin e plot dhe do të kthesh në vendit e tanë të punës. Që do të thotë, shifrat të cilat dalin nuk janë edhe ato që ka janë zyrtare nuk janë sakta sepse punëtorët nuk deklarohen. Si pas azemit, shteti ja ka këthyr shpinë në këti sektori, meq edhe inspektorati shpeshherin bjullësyt kërsh jankesave të punëtorëve. Kësisoj të drejtat e tyre thonë së shkelen gjdo dit, pa friken dëshkem nga institucionet relevante. Vetë fakti, kur ne kemi rastet të vdekjeve për ka përqindja punëtorve, 4 herë ma shumë se sa në vendet tjera, të bënë me dje se ky segment ka dështuar në mbrojtjen e shëndetit dhe sigurisë në punë. Vetëm në rastet specifike, dhe kur në represion shumë i madhë, mund të themi se raportet e inspektorëve janë në nivel. Për ndryshe, kemi raste kur edhe kanë bënë ndryshime të raportet edhe të rastet e vdekjeve. Mesatarisht, 20 punëtorë në vit vdesin në vend të punës, derisa konsiderohet se rreth 200.000 qytetarë janë të punësuar në sektorin privat.